Disa herë pamfleti ka denoncuar me fakte e thirrje drejtuar SPAK-ut për tenderet me dokumente false, pagare me vlerë kontratash 3 deri në 5 herë më të larta, se kostoja faktike që mafiozi Fatmir Kuçi ka marrë me dy firmat e tij Victoria Invest SHPK e Victoria Invest International SHPK. Këto denoncime i ka vërtetuar zyrtarisht Agjencia e Prokurimit Publik me përjashtimin që u ka bërë këtyre firmave për mashtrim në tendera, duke paraqitur dokumente false në Autoritetin Rrugor Shqiptar. Konkretisht, me vendim numër 70 dhe vendim numër 71 datë 14 shtator 2021, dy firmat Victoria Invest SHPK dhe Victoria Invest International SHPK të biznesmenit mafios Fatmir Kuçi janë përjashtuar nga tenderat deri në datën 14 korrik 2022. Mirpo Agjencia e Prokurimit Publik që ka bërë përjashtimin nga tenderat dhe Autoriteti Rrugor Shqiptar që ka zbuluar dokumentet false të këtyre firmave ndërtuese nuk kanë bërë kallëzim penal në prokurori. Sipas ligjit për prokurimet publike, autoriteti kontraktor kallëzon penalisht çdo subjekt privat që paraqet dokumente të dhëna false në tendera, ankande apo procedura koncesionesh me qëllim për të shpallur fitues fondesh publike. Vepra penale që ka bërë biznesmeni Fatmir Kuçi për të fituar tenderin me vlerë 2.6 milion euro është kapur në investimin për mirëmbajtje rutinë të akseve rrugore Kodër Sauk, Sanatorium, Krap, Sauk i Vjetër, Ura e Farkës, Baldush, Gvajqar, Vishaj. Për të tillë vepër penale me vlerë tenderi 70 milion lekë për makineri zjarr fikse, ditën e premte u kallëzuan e prangosën 10 zyrtar të Bashkisë Durrës dhe biznesmen të firmave R&R Group, Klosi R Company dhe Rami SHPK të grupit Elona e Ramazan Rami me fije të zeza të Rakip Sulit të Bashkisë Kamës, por nuk është kallëzuar mafiozi Fatmir Kuçi, i cili me firmat Victoria Invest dhe Victoria Invest International ka përdorur të dhëna false për të fituar tenderin 2.6 milion euro. Paçka se drejtuesit e Agjencisë së Prokurimit Publik dhe të Autoritetit Rrugor Shqiptar nuk e kanë bërë kallëzimin penal për interesa të pista. Ky informacion vlen ligjërisht si indicie për SPAK-un që ta marrë në hetim biznesmenin Fatmir Kuçi, dhe nëse verifikohen gjendosjet e tenderëve që këto dy firma kanë marrë në vitet 2014-2021, do të konstatohet se 80% e tyre janë me dokumente false, me gara fiktive e vlera kontratash 3 deri në 5 herë më tepër se kostot reale të punimeve. Ndërto, prova krimi ekonomiko-financiar janë tenderet e pastrimit të mbetjeve në Elbasan prej 7 vitesh, tenderi i pastrimit në Fier dhe tenderi me vlerë 15 milion euro për mbylljen e landfillit në Porto Romano, dhënë nga ish drejtori Alçi Bllako, sot deputet. Po kështu, SPAK duhet të di edhe vrasjen që Fatmir Kuçi i bëri me skaf turistit rus më 3 gusht 2016 në Livadh Himar, por i shpëtoi drejtësisë, ndërsa në Kosovë e Maqedoni është i skeduar për aktivitete trafiqeshe kontrabande. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.